Shqipëria ka një bazë të re ushtarake. Ajo është ndërtuar në Kuçov për gjatë dy viteve të fundit dhe është bërë funksionale nga data 4 Mars. Bisedimet për të ringritur një bazë erore strategjike në Ballkan nisën në vitin 2018. Kërkesa ishte e NATO-s, e e pa vendin tonë se pikë strategjike për kryerjen e operacioneve ushtarake dhe në vitin 2022 nisën punimet për ta transformuar me standardet e kohës. NATO gjiti në Kuçov gjurmët e një baze ushtarake e cila ishte ngritu në vitën 1955 nga qeveria komuniste dhe ka shërbjuer kresisht për servitin e pilotve të forcave të armatosura. Kthimi në bas taktike do të japë mjetë e vajrore të aliancës të dislokohen në Kutsov gjatë operacioneve strategike në Balkanin përëndimor. Pista e fluturimit, ura të lidhë se saj, vend qëndrimet dhe shërbimet e tjera janë në parametrat e duhur për ullin ngritit e avionve reaktiv, supersonik dhe avionve të transportit luftarak në të gjitha kushtet meteorologike pista ka një sëpërfaqe për 30.000 metra katrorësh. Për këtë bazë, NATO ka investuar afërsisht 50 milion euro dhe 5 milion të tjera janë të investuar nga qeveria shqiptare. A e do të shëbej pozitivisht dhe në zhvillimin ekonomik të gjithë qarku të beratit.